Nesër pritet të mbohen zgjedhjet për anëtorë që do të përfaqësojnë interesat e besimtarëve islam në Këshillin e Bashkisë Islame në Ferizaj. Kryetari aktual Nexhmedin Bajrami tregoi se nesër do të zgjedhen 20 anëtorë për të gjithë konkuruesve. Nesër janë zgjedhjet për anëtorët e Këshillit Bashkisë në Ferizaj në orën 10. Ne kemi 51 xhami në territorin tonë, nga dy delegati ka se cila xhami dhe imami vjen ex officio, pra vjen nga ushtrimi pozitës ti, që do të thotë i kemi 153 delegat. 153 delegat do të zgjedhin anëtarët e këshillit nga lista shumë emërore. Do të thotë nesër nuk do të votohet kryetari i këshillit, por do të votohen anëtarët e këshillit. Lista do të jetë dy fesht, do të thotë që minimumi do të jenë 20 kandidat, mundën edhe më tepër, nëse kuvendi shprej interes që të jenë më shumë kandidat, por që nga 20, 30, 50 do të votohen 10. Nga 10 që do të fitojnë, nga ta do të nxjerrët ose do të emërohet kryetari nga miftiu, pra kryesia e Bashkisë së Republikës së Kosovës. Qëllimi i përfaqësimit del të jetë tek shprehja e lirë paknaqësive e kërkesave të ndryshme që mund të kenë besimtarët praktikues të fesë islame, tha ndër të tjera kryetari Bajrami. Unë këtë detyrë për ushtroj prej një viti, kam ushtruar më përpara, para dy dekadave. Unë pres, për isë vërtetës, pres vazhdimësinë e punëve të mira që e kemi bo, natyrisht edhe aty ku kemi pas ndonjë defekt ose lëshim që ta përmisoj. Besoj që krye prioritet do ta kemi që imamët zbresin në xhamat. Do thotë, imamit ka lej ku më shumë e xhamatën dhe çfarë shqetësime, çfarë kërkesa dhe çfarë ankesa ka. Aktualisht, gora për të porin e këti institucioni është mes kryetarit aktual Nexhmedin Bajrami e Sevdair Haxhiu.